Fundjava futbollit shqiptar vjen me klasikën Tirana-Vllaznia, sfida e cilësuar si derbi i Shqipërisë. Një duel ndërmjet dy skuadrave më të vjetra, ekipe që i kanë dhuruar shumë futbollit shqiptar, nga lojtarët e mëdhenj deri tek ecuria në Europë. Sot Tirana luan për titullin kampion, ndërkohë që Vllaznia synon të kapë zonën europiane. Në një situatë pandemie globale, ky duel nuk e humbet rëndësinë vet. Dy kapitenët, lojtarë simbol të skuadrave por dhe miqtë mirë jashtëfushë, Gentian Muça dhe Gilman Lika, sjellin emocionet e kësaj sfide në një intervistë ndryshe. Bani në krah shiritin e dy skuadrave legjend, cila është përgjegjësia që ndjeni në prag derbin e Shqipërisë. Sigurisht që përgjegjësia është shumë e madhe, jo vetëm te ndeshja, por çdo ndeshje, jo vetëm shiriti, por fanella që mbajnë veshur është një përgjegjësi shumë e madhe. Dhe jo vetëm ndaj fanelës, po kundrejt një të fësirie shumë të madhe. Shiritin në rrëtë parë përveç se është përgjithësi, normalisht është edhe knasi e veçanë, diskutohet. Në rrëtë parë e konsideroj vetë një si futbolist i thjeshtë, edhe detyra e me parësorë është në me dhanë maksimum i në fushë edhe me një mua ekipin për të marrë rezultat pozitiv. Kush është idhulli juaj ndër vite që ju ka frymzuar për të dhënë maksimumin me ngjyrat që përfaqësoni? Tirana ka shumë emra, pa nuk është veçuar me një individ, por ndër emrat që unë mund të veçoj e që kam ndërmend, do të thonë që ndjek shembullin e atyre është Ali Mema dhe Skënera Lili. Si gjithë ata fëmijë, do të thonë që vishin stadium me pandeshë, normalisht që në atë kohë vjori, vjerstinoni, do të thonë bëhet diferencën edhe ishim gjithë që përgjeshëm, nuk diskutohet. Si e kujtoni ditën kur Tirana dhe Vllaznia luajtën për mbijetesë në Lëroboriçi dhe dikush prej tyre do të zbriste në kategorinë e parë? Të ndeshje kam ndjekur nga televizori dhe sigurisht ishte diçka, po themi, jo e rahatshme për dyja skuadrat, pasi më parë ishim mësuar të shkonim duke luftuar për titull kampion, tani një situatë komplet e ndryshme, kontradiktore dhe e vështirë për të dyja skuadrat dhe fatkeqësisht na qëllojnë ajo dita zesë për të rënë kategoria. Ishte shumë e vështirë, sidomos për mua personalisht. Ju e dini edhe historinë, domethënë që isha një pozitë shumë vështirë. Nuk di të them, por ishte një ndeshje që as televizor nuk kam dashur me pa. Si ka qenë periudha kur keni luajtur së bashku tek Tirana? Gilmani në radhë parë përveç se është një djalë shumë i mirë, sportist shumë i mirë, është një djalë shumë i mirë. Sigurisht i kujtoj shumë mirë kohët pasi kemi luajtur jo pak vite. Ka qenë një periudhë, të themi, e mirë profesionale, që se si pa arritur atë objektivin madhor që ka çdo futbollist për të fituar titullin kampion. Mendoj që kena kalu periudhë shumë mirë, duke ditë sigurisht që edhe me ata problematikat tona nuk diskutohet se s'ka kanë çdo gjë vaj si thonë, por duke ditë që për një periudhë, domethënë, edhe kena fituar disa trofe, edhe marrëdhënia me grupin, sidomos me Gentin, ka kanë jashtëzakonshëm. Bardhe blu apo kuqe blu? Bardhe blu sigurisht. Do të them një fjalë që kam deklaruar edhe kur kam qenë te Tirana, që për mua un jam tifoz, jam Shkodran, jam në zemër kam Vllaznin dhe jam tifoz me Vllaznin, këtë gjë kam deklaruar te Tirana, por për mua Tirana ka kanë gjithmonë shtëpia jam e dytë. E fiton Tirana titullin këtë sezon? Me shpresë Zotit, po. Po, them që është herët me fol me këtë ndeshjen e fundit i ka ndër liku pak gjanat, por janë me merit aty ku janë, në atë vend që janë, edhe sigurisht që kanë bërë një hap drejt titullit, por mendoj që ka për të kenë e luftuar deri në fund. A rrin Vllaznia të kapë Europën? Me uroj me gjithë dëshirë. Nuk mund të them një përgjigje saktë për këtë pjesë, thjesht ne po mundon të bëjmë maksimumin, mendoj që kena një ekip që mund të arrijë këtë objektiv, por nuk duhet të harru fakti që jena pak mangut me përgatitjen fizike. A ju mungon titulli kampion me fanellën e skuadrës së zemrës? Do më plotësonte, do thoja. Po sigurisht që mungon, është diçka që jo vetëm unë, po çdo futbollist në karrierën e tij do ta kishte dashur, domethënë që një herë minimumi ta kishte fituar titull kampion me skuadrën e qytetit të tij. Çfarë është për ju Tirana Vllaznia? Më mirë se sa klasike e futbollit, s'ke çfarë të shtosh. Ashtu siç thohet, domethënë klasike e kampionatit shqiptar, mendoj që janë dy ekipet më të mira të kampionatit shqiptar në vitin, domethënë gjithmonë ka dhuruar emocione veçanta. Çfarë urimi keni për njëri tjetrin? I dëshiroj gjithë mirë atjetë ati dhe familjes ati. Me Gentin kena një marrëdhënie, mas me thonë, kredë vlazërore. Do të kisha uru me zemër, duke ditë që edhe periudhën e vështirë, si që din tonë që ka kalu. Do të kisha uru me zemër që ta fitonin titullin kampion, po gjithmonë mas që ta kishin hub dhe neshën vlazërin.